Și că nu se bucur chiar. Dhe mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë kemi Stacy Eleni Cilfo. Sot te kanalin jonë kemi filmuar një super vlog. Atëherë në këtë vlog, atëherë vi kemi filmuar pak, si keni pas mundësi me shikuar, vi kemi filmuar pak ku kemi pastruar shtëpinë. Sot të sonte do nisemi me hik në Puglia. Pa. Do hikim te Albero Bello. Mrapa nga Albero Bello do hikim në Bari e gjithmonë në Puglia me taku. Halën tonë. Halë leta, se me zi po presim të takojnë, sepse shumë kohë se nuk e takojme, edhe na mungon shumë, edhe sëtë, dy ditë edhe do të takojme. Tre ditë do e takojme. Mrapa do t'i kem me një vend tjetër. Do e shikoni, tu shiku këtë vlog në këto. Tani po bejmë valizë, si mund shikoni, kemi shumë... Kemi përgatit të robat. Po, kemi shumë roba, edhe janë disa aty me la, dhe qikojme, tani. Këto kemi, edhe këta do marim, me vete. Mra, pa nuk di qëfar do marim. Po nuk e di, tani do të bëj. Tani do qikojnë qëfar me marë dhe qëfar, jo, me marë. Do qikojnë. Po. Trikat YouTube, gjinsat ata se kemi veshur të Rudina. Këta top se kemi vesh të Ermali. Të intervjistë e malë. Ele, do me thyë edhe atate? Jo, pëse ju do dini, se i herë Eleni ka hypë këto edhe e ka thyë. Edhe si mund qikoni e kemi shqipë, nuk është mo. Okej, mrapa kemi mo këta, e me skaki. Këta portokal nuk di po e do marë apo nuk e di. Këto e zesë është shumë e bukur, do e shikoni mrapa nga disa post në Instagram edhe... Unë kam dy kështu? Te YouTube, pëse një është e imi, po nuk e vesh mo sepse nuk me rrimo. Të me këtë. Okej. Mrapa kam morë këta me vete se nuk e kam veshur asë një herë. Këta trikat e rozë se kemi kombinuar edhe me Adise, një ka edhe Adisa. Këta gjinca se i ka pas mami, edhe janë në Diesel. Edhe nuk di sa i ka pas paguit mami, sepse të një këta kushtojnë shumë. Por, mami i ka pas paguit besoj 50 euro, të një kushtojnë edhe gati 100. Nuk e di. Ma po ndo të marrë kretë gjënat se merë Stacy, e të marrë edhe këta fustanë onë, këtë bardhë. Mra pa kemi vesh këta, se kemi vesh të intervista e Adelines në Kosovë. Triga Tommy Filler, këta pantulona të roza. Mra pa Eleni... Qashke? Okej. Eleni është të më këta gjinca, edhe këta. Këtë trike në zesë, se e kam edhe one. Më mista? Nuk e di, po është të bukur. Nuk e di. është të bukur. Provoje. Këta provoje. Këta trikën Tomi, edhe du marim edhe një film, ndoshta me në dete. Ka pak të muaj këto fustë, ka gjë. Ndoshta du marim edhe disa një film, sepse nuk i djetas njëherë, ndoshta ka pak të toftë. Dhe du e marim. Kemë pëllqenë shumë kje fjalla, që kje... Nuk di se mi a shpi, që kje leterina këto, kush ka motrën këtë botën ka. Edhe është fjallë e vërtetë. Ok, tani ne po mbarojmë me bërë valigjet e tona, edhe... Ah, ti kime dhe të mami, pritni. Atere, te I am, mami ka blirë ke fustanin këto, se tani nuk duket, duket i kesh, po shumë i bukur veshë. Oshtë i bardhë shumë, është bardhë kështë, në pëlqen shumë. Te... Këto... Aty kam blirë roba plajë për babi. Të zeza, shtu.
Edhe i pal pijame për babin, kam mbledhur të. Të Cristiano Ronaldo's. Ueno. Si i pëlqen. Shumë. Si. A, pritni, për para ka hik mami te Pandora. Edhe ka blejt një... Kam blejt të qëndolinon. Në nuk është qëndolinon, është tipo që mos me hum këto qëndolinon që kam këtu. Po mu hapë vërzë lyku... Si. Edhe vejta direkt, edhe këto e paguita 39 euro. Nuk që është shkujt. No? No. Ja nuk është shkujt. No, ndo është është aty. Ashtë aja aty, në kërkje aty. Tjetra, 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 ajo të. Ashtë këtu. Po. 39 euro. Ma, pa të ka të donje, mami ka blejtë. Ka blejtë një kostum për plajë. Më bati edhe. Fashion. Kur të shkojmë plajë, të t'jo të regojmë. Kje është situata, kemi pas dëshirë me mërë veç një valigjë për të tyja bashkë, po kje është situata. Shikoni sa rrëve dhe të marrin. Nuk besoj do të mbyllet. Edhe fustonin tim, si të bimë. Vaj, hec, veje, veje. Tani është, o zot. Vaj, Eleni. We are the children. No, no, ma se vea të shqipër, veje këto. Okay. Vaj, kidi. O zot, është të mjëdhë, është të mjëdhë. Mas kemi haru në një gjë? Pijama në tim. Kujke, bëbë edhe edhe në këtu mërina, jo, së të thamë për të hapë ma. O, bu kemi edhe këtu në. Nu, no. E, e vaj. E bëna onë, e të slije. Good job. Edhe valigjen e kemi përgatitë. Tani do përgatitim make-up. Do marim këta gloss. Edhe këta syza. Prit, ti. Atere, këta janë make-up të tona. Do marim këtë për buzët. Që është fantastike, na ka dhuru një fan. Një nga ju. Edhe këta? Këta gloss, shine, të essence, dhe vejnë të mbrenda. Ma pa këta? Jo, më smet këta. Po mërë këta. O të përdojrë këtë. A. Bye bye, panda. A, kjo është waterproof, kurse kjo është taj një dami e këti bënë matë gjata. Qipikat. Highlighter. Ta. Këta për... I se ka në jemi vetullat. Blush. Bazë. Ta, na duhet për blush. E kemi atje. Kje. A, po e vërtejt nuk është kje. Po kemi gjisa. Këtore. Po nuk do t'i përdori. Jo. Këtë... I se ka jemi. Unë përdor këtë rimel këto. Mrapa, na duhet a jesi, ka jemin, për blush. Nuk t'i kosh. Edhe të highlighter është shumë shumë i mirë dhe e mari. Edhe... Që na duhet? Po, këtë. Mere, prit. No, no, këtë, këtë. Këtë bukë. Mirë, të nga i pash. Në këta? Këtë me marrë ata, no, ku i kena ata pencil case? Kishin unë pencil case? Pritni. Okej, edhe i tem këto. Me dhe këtë të gjona, për këta nuk do i përdojmë, si jeti ma, mërë ata po deshe. Edhe se ma i të të përdojmë. E, vërte, nuk do i përdojmë, bu. Kje ka manë gjyra edhe ka edhe disa bëskusha. Qëmë të bukër. Eze? Po, eze. Do të lajmë pak këtë. Sober and I'm
Mbarove me vodushin, edhe flokat janë shumë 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 të bukra. Atëherë tani është ora, sa është ora? Është ora 7:40. Edhe babi është të flejë gjumë sepse ka, kemi 8 orë makine. Shpresoj mas me gjithë trafik, sepse po me shenë trafik do jenë më shumë se 8 orë rrugë. Edhe kemi disa roba tjera tani aty, do qikojmë, zotë. Edhe do nisemi, nuk bine që farore, por do nisemi nga ora, besoj nga ora mesi natës, 12 natës, nuk e dja koma. Edhe Leni ka bërë dushe, i ka tharë, Betri që ka zgju nga gjumi, tani, nga 10-10 minuta, nuk e di. Edhe tani do të vesh, gjaj, do të vejmë edhe rrobat e fundit që kemi, se mami ka lare kemi aty. Edhe mrapa do ju dërgojmë outfit për këtë me hik në pulja. Okej, unë besë do vesh, nuk e di, këta gjinca këto, të shkurtra. No, nuk duke, prit ku janë. Vabbè, nuk e di. Comunque, gjinca të shkurtra me të triken levis edhe triken një felpë dhe ndoshta kaftoftë. Edhe, bo, të. Tani ne vjuputh, unë vjuputh, pse Leni është me Beatrice. Edhe të ngjej ma vonë. Dhe tani, duna me ju të regu diçka. E, nuk di, do jetë i frikshme. A pak e orër, shikoni. Atër, këto të via ku jetojmë ne, është kje shpia këto, nuk kuptojnë po është abandonura apo jo. Apo jo, shikoni, ka dritë aty. Atëre, veç kje, prit mami maje telefonin kështë të atë, okej. Okay. Veç kje drita këto nizet, edhe kur do kthehemi për shpi, do shikoni se kje drita ka për tufik. Je të regove drita? Pa, pa, ja kam të reguar. Duket? Nuk duket, mo. Nuk duket. O, dio. Ma e spenë. A, okej. Okay. Shikoni këto? Edhe unë i dite i kam razilës këto, okej? Okay? Edhe nuk di, nuk kanë kuptuar son, po kam hik shpes sepse kisha frikë. Po magari... E gjë që ditë që ma është, drita tani është nesë, e në të përnatë... E vërtetë! Edhe kur këthehemi, asë i gjo, edhe nuk i tokë në asë një ri. Vetëm ku është natë, në dritë, ku është dritë, jo. Edhe nuk jemi tuta, me vërte, është se, që... Nuk kuptojmë asë ne, po është e frikshme apo jo, prit ma e pak telefonin këtu. Po. Edhe, veç edhe sepse aty nuk shikojmë asë një, se del të obori, asë një se hy të obori. Edhe, asë një se hu dhe... Biturina, këta gjë, nuk shikojmë asë një, ne. Edhe... Vetëm dritën, nezë? Dritën, fikë. Edhe disa herë është edhe një televizor. Po gjyra, akoma ma e veçantë, ma e... Nuk kuptojmë asë ne, akoma ma e frikshme besoj, është... Shje, ne, se drita nizet, veç të aje dhoma të, dhoma, kështu të thiret, nuk e di, veç të aje dhoma. Po, vetëm atë. Atë? Asi ashtë, asë të dhoma të jabu. Aje dera, mrapën, nuk e asi me hy aty mbrenda, sepse është plot me pema. Vabe, tani ne po dalim, po bëjmë një gjiro. Këtu në piacë. Po, këtu afër shtëpisë tone. Edhe një gjelato, një akullore. Edhe kur të kthehemi, do shikoni se drita do jetë fikë. Guys, ne tani po kthehemi në shtëpi, është ora. Mami, sa është ora? 11:20 minuta. Edhe tani do shikojmë tek shtëpia, po është diku. Besoj se jo. Që, jo me shi... Mami, është drita fikë! Da, se se ka frikë. Vja kemi, është drita fikë! është drita fikë. E si t'ja bi? E shikon jetë, mama, është drita fikë! Garaju. Fantazma. Fantazma garaju. Zotë sa frikë. Nevja kemi thonë, kur këthejemi për shpi? Për zotë. O, që me frikëve? Kur këthejemi në shpi, o gjithë mon drita fikë? Dro janë të frejtë gjumë, po... Pra, si ju kemi thonë akoma, që gjithë mon a je dhoma të, është me dritë edhe pa dritë? Disa dhoma jo, që...
Ask me here. I don't know. Edhe Olmelenin duna me shiku kush është, kush jeton aty mbrenda ose çfarë ndodh aty mbrenda. Duam me bë spija. Spija. Po pse kam pa një film. Po një film. Shumë bukur. Më pëlqen. Si e ka emrin? Spider. Okej. Okay. Edhe tani do shikoj. Atëherë guys, ne kemi menduar se kret udhëtimin që deri se të nisemi Për më hike në Puglia. Deri se të arrijmë, do e shikoni këta gjëra me një video tjetër të ndame. Quindi ne tani vju lejmë, vju puthim, do rini këto bashkë me ne sepse do shikoni video tjetër se do ikim në Puglia, Albero Bello, spoiler. Edhe me një vend tjetër, se sigurisht, nuk do t'ja themi. Do e shikoni ma vone. Ne tani vju puthim, ju duam shumë, hikni me ben follow ne. Instagram edhe në TikTok, keni link në poshtë ke infoboxi. Ne ju duam shumë, edhe beni subscribe, sepse jemi gati 50.000 subscribe, edhe ju falenderojnë nga zemra, wow. Falenderojnë. Edhe love you so much and bye bye.